Një skandal i madh ka ndodhur në ndeshjen e sotme me mes Rumanisë dhe Kosovës. Pritej të ishte një atmosferë ndezur dhe ashtu ndodhi. Gjithçka kulmoi në minutën e fundit të takimit, atje ku fillimisht ishte një përplasje e kapitenit Ramani me Abilec. Ky i fundit kërkoi konfrontimin fizik me mbrojtësin shqiptar dhe më pas u përfshin të gjithë të tjerët, stafet e të dy ekipeve. Tifozët e Rumanisë shtuan akoma më shumë thirrjet e tyre kundër shqiptarëve, duke thënë se Kosova është pjesë e Serbisë. Në një moment të tillë, Amir Ramani e kuptoi se ekipi i tij nuk ishte më se çfarë të kërkonte në fushën e lojës. Ai ka kërkuar me njëherë lojtarëve që të shkojnë drejt dhomave të zhveshjes, te Rumania po bënin gjithçka për të bindur lojtarët e Kosovës që të qëndronin në fushë, por ishte e kotë. Në fund, lojtarët e Rumanisë kanë dalë nga fusha dhe më pas janë rikthyer sërish për të qëndruar edhe 10 minuta të tjera, duke afruar kështu fitoren 3-0 në tavolinë. Shumë emocionuese ishte deklarata e bërë nga Amir Ramani pas përfundimit të takimit me Rumaninë. Në konferencën për shtyp, Ramani ka folur si kapiteni të gjithë shqiptarve. Në fillim ai ka kërkuar gazetarëve që të flasin në gjuhën angleze, në mënyrë që mesazhi i tij të shpërndahet në gjithë botën. Në fillim mbrojtësi i Napolit ka treguar se çfarë ndodhi në vendimin e marrë dhe më pas u shprehur se Kosova nuk është pjesë e Serbisë, por është e pavarur dhe është pjesë e Shqipërisë. Dua të flasë anglisht. Shikoni, ambienti ishte i rënduar gjatë gjithë ndeshjes. Tifozët e Rumanisë këndonin her pas here dhe thonin se Kosova është Serbi. Shkova te arbitri dhe i thash dy herë që të ndalonte ndeshjen, pasi tifozët e Rumanisë po shpreheshin në këtë mënyrë. Kur pasë nuk ishte asnjë reagim, erë në treti komunikova vendimin ton për të ikur nga fusha dhe i thash që isha i mërzitur me të. Ne duhet të trajtohemi të barabartë si pjesëtar të UEFA-s. Kjo ishte shumë. Stop. Të gjithë duhet ta dinë se Kosova është Kosovë ose Kosova është Shqipëri. Kjo është e gjitha. Mbyllet këtu, tha Ramani pas ndeshjes. Një deklaratë kjo që ka emocionuar të gjithë shqiptarët që kanë përshëndetur Ramanin për gjithçka bëri në tokën rumune.